Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri, mirë se vini në emisionin e radhës të shëndetësisë Bisedë me mjekun tuaj. Dhe dim që gjatë gjithë emisioneve kohën e fundit kemi diskutuar në lidhje me gjendjen e përgjithshme të krijuar nga pandemia COVID-19. Dhe sonte do flasim për një temë e cila gjithashtu ndërlidhet me COVID-19, por që ka një rëndësi pak më ndryshe për faktin që do flasim për shëndetin oral në këtë gjendje të jashtëzakonshme. Do më thënë se sa ne kujdesimi për dhëmbët tonë, sidomos qëtë kohës izolimit, cilët janë ato ushqimet të cilët ne duhet t'i konsumojmë për pasur dhëmbë të shëndechëm. A mund të jenë ordinancat stomatologike ata të cilët mundësojnë kushtimisht thënë për hapjen e virusit, çfarë higjiene personale duhet kihet, dhe shumë çështje të këtij drejtimi. Ne sonte do të ndërlidhemi në një linjë të drejtë për drejtë nga Dibra, ku agjen apret stomatologu, ai është stomatologu doktor Albert Maçallara. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje Ariana, ju falenderit shumë për ftesën, është gjithmonë kënaqësi të jem në emisionin tuaj të shëndetit. Kësaj herë për shkak të rrethanave dhe situatës, për fat të keq, deri diku, nuk mund ta kemi kontaktin direkt në emision, por fatmishtisht nëpërmjet teknologjisë arrim që të kontaktojmë edhe me ju edhe me shikuesit. Shpresoj t'ju gjej shëndoshe mirë. Faleminderit shumë për kujdesin, faleminderit shumë për kontributin edhe në këtë kohë të jashtëzakonshme. Gjithashtu dhe ne urojmë dhe shpresojmë që ju, familja juaj dhe të afërmit tuaj të jeni mirë me shëndet. Kjo është ajo kryesorja e cila do të na interesonte. Besoj që do të flasim sot në lidhje me çështjen e asaj se çfarë ka të bëjë, domethënë shëndeti oral dhe COVID-19, por unë do të dëshiroja që fillimisht ta bëjmë një rezume të shkurtër në lidhje me atë që çfarë në fakt paraqet shëndeti oral. Atëherë, shëndeti oral tashmë dihet se paraqet komplet shëndetin e hapësirës së gojës. Disa herë kam potencuar që nuk kemi të bëjmë vetëm me shëndetin e dhëmbëve, dhëmbi si strukturë që gjendet në gojë, por ajo është një më e përfshirë, ka një diapazon më të gjerë, do me thënë në këtë hapësirë kemi edhe mishat të cilat e kufizojnë hapësirën e gojës, mukoza, gjuha, qioza, e kështu me radhë. Po ashtu, do me thënë, shëndeti oral është aq i rëndësishëm, pasi kontaktin e parë personi që mund ta ketë është goja dhe ajo llogaritet si porta hyrëse e gjithçkaje që hyn dhe del nga organizmi. Po, me qenë se që gjithë kohës ju jeni në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët, me pacientët tuaj, me ata të cilët kanë, do të thonë, problematika të dhëmbëve dhe sigurisht që paraqiten tek ju, cili është vlerësimi juaj sa qytetarët tanë apo njerëzit kujdesen për dhëmbët e tyre, e sidomos në këtë kohë të jashtëzakonshme, sa ju kanë dhënë rëndësi edhe shëndetit oral? Pa diskutim që përveç shëndetit oral në këtë situatë, në këtë pandemi në të cilën jemi duke punuar, jetuar, rol të rëndësishëm ka edhe shëndeti i përgjithshëm, dhe unë do doja të nisë para se gjithash, sot unë mbaj maskën, por me që jemi në emision, e kam larguar, do me thëmë kjo të jetë shenja e pare asaj se ne duhet të parë të jemi vetë, ata të cilët të ndalojmë dhe të parandalojmë këtë virus, si cili fatke i cish, do me thënë, është përhapur me të madhe dhe ndoshta ka dan nga kontroli. Sa i përket shëndetit oral në një situatë të tillë është pa diskutim po ashtu mjaft e vështirë për të kontroluar, pasi kemi të bëjmë me një situatë ku sidomos stomatologu apo mjekët e stomatologjisë dentare janë në kontakt direkt me rrezikun. Në rast se ne kemi pacientët si dhe vina në ordinanca tona dhe për x arsye ndoshta e fshehin atë që mund të kemë dhe një shenja, po janë duke kaluar këtë sëmundje, pa diskutim që na bie në një rrezik dhe normalisht mund të hasim me dëmtime të llojeve të ndryshme. Por gjithsesi, shëndeti oral duhet të vazhdojnë të jetë maksimal tek individet për shkak se, do me thënë, gjithmonë potencohet që ne deri diku kushtimishtën duhet të mësojmë të jetojmë me këtë pandemi. Dhe normalisht ta bëjmë pjesë të përditshmërisë tonë, duke mos janë anashkaluar ato zakone dhe traditat të cilat janë të duhurat për të pasur një shëndet oral dhe një shëndet të përgjithshëm të kënaqshëm.
Po. Në fakt, doktor, ju e theksuat dhe pak më herë që edhe mjekët, por edhe stomatologët janë në vitë parë të frontit dhe konkretisht përballeni të parët me rrezikun. Sa janë ordinancat apo karike e stomatologut, nëse mund të quhet ashtu, sa është bartëse ose sa mund ta transmitojë, domethënë virusin nga personi në person? Atëherë sa për këtë rrezikun nga stomatologu apo anasjotas edhe vetë rrezik për stomatologun nga ana e pacientëve, është domethënë rreziku mund të them në rast se kemi një mos kujdes dhe një neglizhencë, normalisht mund të jetë e rrezikshme me pasoja. Unë dua të theksoj që domethënë mos harim që Dibra ishte qyteti i parë i cili u përball me këtë situatë në muajin mars dhe ishte një situatë që domethënë as pak e palakmueshme. Në atë periud, edhe ven nga dhoma stomatologjike e Republikës së Maqedonisë së Veriut, por edhe nga Ministria u vendos që për një periud të caktuar ordinancat stomatologjike mos të punojnë dhe kjo diet. Atë shkaku, do më thënë, atë që e thash edhe më herët, pasi ne mund të jemi ndoshta ndër profesionet më të rizikuara. Fatmirësisht, pas diku një muaj pauzë dhe mos qasje në punë, të ordinancave të klinikave stomatologjike, me atë një protokolli të veçantë dhe shpresoj të respektuar nga të gjithë kolegët e mi, por edhe nga ana e pacientëve, kemi filluar të ushtrojmë profesionin, të riushtrojmë profesionin, dhe normalisht duke u kryer shërbime pacientëve, pasi do të thënë një periudhë të caktuar funksiononim vetëm me këshillime, se si do të thënë ta qetësojmë dhe ta zbusim situatën dhe mos aktivitetin në teren. Tani pas një muaj, do më thënë, ne filluam dikun nga mesi muaj prill në Mosgaboj, ose dikun nga fundi muaj prill me aktivitetet dhe punën në ordinanca stomatologjike, si që tash nga ana e ministrisë, nga ana e odës stomatologjike, nga dhoma stomatologjike, kemi marrë një protokoll pune të caktuar e cila na ndihmon shumë për punën tonë në përditshmëri, por do të thënë bashkëpunimi duhet të jetë i dyanshëm. Në rast se një stomatolog është ai i cili ka marrë gjitha masat në ordinancë, duhet të filluar nga reduktimi dhe fluksi i punës me pacientë, caktimi të terminave, dezinfektimi i hapësirave të punës me një herë pas pacientit të radhës, të gjitha këto ndihmojnë në kualitetin dhe cilësinë e dhënjes së shërbimeve, e njëjta duhet të vijë edhe nga ana e pacientëve, të paktën të jemi të real, të jemi të sinqert me veten, edhe në rast se kemi ndonjë rrezik, domethënë të transmetimit të virusit, është mirë që të paralajmërohemi dhe normalisht edhe ne do kemi atë marrjen e masave të cilat na është përcaktuar. Po, doktor, ju shumë mirë e theksuar çështjen që Dibra ka qenë ndër qytetet e para të Maqedonisë së Veriut që është përballur me këtë virus, me këtë gjendje të jashtëzakonshme dhe sigurisht në gjithë vendin ordinancat stomatologjike nuk kanë punuar për një kohë të caktuar. Si është menaxhuar atëherë situata, për shembull pacientët të cilët kanë pasur nevojë për apo kanë pasur thjesht dhimbje dhëmbi? Çfarë kanë bërë? Atëherë, normalisht edhe në stomatologji, si gjithë shërbimet e tjera mjekësore të cilat i jepen, kemi intervenime të shpejta, të themi, realisht ato njihen si akute dhe kronike, do me thënë arim të diferencojmë nevojat për intervenim të pacientët. Në rast se pacienti ka pasur dhimbje, por e cila ka qene durueshme dhe ka pasur hapsir për kohë dhe trajtim të më të tjeshëm, ajo është kaluar nga ana e stomatologut dhe nga ana e pacientit në përmjet të bisedave dhe konsultimeve, këshirimeve të cilat kanë ardhur në mënyrë telefonike. Por në rast se kemi pasur gjendje të cilat kanë qenë më të rënda, dhimbje të cilat kanë qenë të padurueshme, ëndje të caktuara në regionet të caktuara në zonën orofaciale, të gjitha këto, atëherë ka qenë organizuar shëndeti dhënja e shërbimeve tek stomatologjia me anë të institucioneve shtetërore, realisht të pive të shëndetit, të cilat në disa qytete aty ku ka funksionuar stomatologjia urgjente, janë transmituar atje
pacient, ndërsa në raste të ordinancë të qytetit të cilat kanë mungesë të qendrave urgjente, atëherë këto kanë qenë të organizuara me klinikat private duke kujdestaruar. Më thëmë këtu vjen në pah ajo që stomatologia po ashtu duhet të funksionojë dhe të jetë për trahu nga ana e ministrisë, nga ana institucioneve relevante, për shkak se jo vetëm në këtë tila situata, por është parë që domethënë vetë njerëzit, vetë popullata ka nevojë për shërbime të cilat ofrohen edhe nga stomatologët. Siç thash, në rast se ka pasur nevojë për ndërhyrje dhe intervenime të menjëhershme, nëpërmjet të stomatologut am, është dërguar në institucionet e paracatuara për dhënien e shërbimeve, ndërsa në rast se shërbimet kanë pasur mundësi dhe kohë për të pritur, atëherë ato janë kaluar nëpërmjet të bisedave telefonike dhe këshillave të dhëna nga ana e stomatologëve am. Po, do të thënë edhe kjo çështje është menaxhuar nga ana sigurisht në bashkëpunim edhe me pacientët, edhe me kolegët, edhe me mjekët e tyre për atë se si të menaxhohet situata nëse ka pasur pacienti dhimbje dhëmbi apo ndonjë problematik tjetër shëndetësore të shëndetit oral dhe në kushtet jashtëzakonshme sigurisht që është menaxhuar. Por ndodhemi në periudhën e verës dhe do më interesonte pak fakti se cilat janë ato ankesa stomatologjike që paraqiten tek pacientët në këtë periudhë, duke filluar domethënë që nga periudha e pranverës, verës. Të më thënë, në stomatologi në përgjithësi të endetit populata jonë, ekzistojnë ato shenjat e përgjithshme të cilat e obligojnë, në pronjza ose e detyrojnë një person të vizitojnë stomatologun. Për të mos arritur deri tek aty, të më thënë, ne vazhdimisht potencojmë që është mirë vizitat tek dentisti të realizohen të paktën 2 herë në vit ose në çdo 6 muaj, me qëllim që jo gjithmonë të kemi ato rastet urgjente dhe pacientët të shfaqen me dhimbje, ose me gjatë derdje, ose me ojntje, kështu me radhë. Por, do më thëmë, pavarësisht stinave të vitit, nuk është të kanë dhe një diferencë të madhe, gjithmonë dentistët kanë qenë në shërbim, dhe gjithmonë kanë ditur të ofrojnë ndihmën e tyre në raste ka qenë nevoja. Gjatë verës, po ashtu, do më thëmë, i kemi ato shenjat apo simptomet e zakonshme, ku dhimbja e dhëmbit, fatkeqësisht, do më thëmë, njërzit e lanë vizitën të stomatologëve të më në rase paraqiten dhimbjet, apo gjatë derdjet, sidomos gjatë larjeve, do më thëmë, unë shpeshe kam hasur të pacientët, doktor erdha sot, sepse pata gjatë derdje gjatë larjes të dhëmbe. Po ashtu në këtë sezon, dhe me thënë, është një fenomen, duhet të kushtohet rëndësi maksimale higjienës të dhëmbëve, jo shëndetit oral, por higjiena, e cila paraqet larjen e shpesht për shkak se si arsye, dhe me thënë, si pasoj e dehidrimi që vjen, të këtë njeriu mund të shfaqet vetë X ore, që do të thot një erë kundër muese nga goja, kjo është po ashtu një shenjë e cila mund të vije si pasoj e sëmundjeve të tjera të cilat mund të jenë në organizëm, dhe që gjatë verës është më e theksuar si simptom. Po ashtu përveç këture kemi edhe ojntet, të cilat janë si pasoj infekcioneve të cilat ndodhe në hapsirën e gojës apo në vetë dëmbin, dhe normalisht të gjitha këto duhet të meren në konsiderate dhe nga në dentistit dhe të ofrohen shërbime në kohë me qëllim që pacientët ti menjanojnë ato dhe të kemë në të jenë konforme vete. Po, doktor, përveç çështjes profesionale, në disa raste, për shembull, gjatë kohës apo gjatë gjendjes së jashtëzakonshme për t'u shmangur sa do pak vizitave të stomatologut, në qoftë se ne sigurisht që kemi frikë dhe fobi se mos të kemi ndonjë problematik tjetër shëndetësore që ndërlidhet me COVID-19, në të shumtën e rasteve ekzistojnë pacientë të cilët ndoshta në rastet më të lehta të problemeve dentare mundohen që këto probleme t'i zgjidhin përkohësisht në shtëpi, do me thonë përmes mjekësis alternative, me qëllim që pasit të kalojë gjendja, sigurisht që të paraqiten tek stomatologët e tyre. Do të na jepnit ndo një loj këshile se si mund të kalojnë për shembull këto probleme stomatologjike apo probleme dentare në kushte shtëpiake?
Ok, deri diku jam dakord me ndoshta këtë frikën nga stomatologu, sidomos në periudha në të cilën ndodhemi, por si që tash më herët, për fat të mirë, tani më ordinanca stomatologike kanë filluar të funksionojnë dhe janë duke respektuar në maksimum protokollet të cilat na janë dhënë, dhe unë realisht nuk shom dhe një arsye reale për të hezituar vizitën tek dentisti, sepse fundja në rast se vërtet shfaqen ato shenjat të të cilat vazhdimisht i themi, është nevoja për të ndërhyrë dhe për të pasur intervenime të caktuara. Por normalisht ka ende persona të cilat janë skeptik rreth asaj se si mund të përballohet trajtimi apo intervenimi gjatë kohës së pandemisë nëpër ordinancat stomatologjike. Arsye nuk ka, unë nuk mendoj se ka ende një koleg i cili do të pikë së pari e rezikon veten duke mos i marrë masat e jo më të themi pacientët, njerëzit të cilët kanë nevojë, por në rast se do të thonë shfaqen këto simptoma dhe individët nuk duan të shkojnë tek dentisti për X arsye, normalisht pikë së pari duhet të konsultohet me mjekun, me stomatologun, pasi ato e din historinë e pacientit, e din për cilin në bëhet fjalë, e din në rast se aty më herët kemi pasur intervenime dhe nëse ka nevoj për të vazhduar terapia. Në rast se kemi dhimbje, unë normalisht pacientëve ta nuk rekomandoj qetësues, por të cilat duhet të jenë në të më thënë të paracatuara më herë në përmjet të receptave, nëse është e nevojshme, jo të abuzohet me ato, sepse mund të dalin pasojat të tjera. Dërsa, në rast të kundët, nëse dhimbja ose nëse shenjat fillojnë dhe avancojnë, shtohet, atëherë normalisht është e pa diskutueshme që vizita tek stomatologu të duhet të bëhet normalisht, para praktisht mund të kemi një bisedë me stomatologun, dhe në rast se ai është e arsyeshme që është e patjetërsueshme vizita në ordinancë, atëherë ajo e njëjta duhet të realizohet. Thash edhe më herët, unë nuk shoh arsye që tani më të kemi dyshime se në ordinanca stomatologjike mund të kemi bartja apo marje të virusit. Në fakt, doktor, do doja pak të flasim tani për një çështje tjetër, që gjithashtu ndërlidhet me shëndetin oral. Ne dimë që gjatë gjithë kohës autoritetet kompetente, Ministria e Shëndetësisë, por edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë, ka rekomanduar disa masa strikte dhe një ndër ato masa kanë qenë pikërisht higjiena personale. Pra mbajtja e higjienës personale, pastrimi dhe dezinfektimi i duarve shumë shpesh, apo thënë ndryshe pas çdo vakti. E në fakt, këtu do të dëshiroja pak më tepër të ndërlidhe me çështjen e higjienës personale, por orale. Do me thënë, qëfar sa duhet, si do mos gjithë kësaj periude, pacientët, por dhe qytetarët e rëndom të kujdesen për higjienën e tyre orale? Tashmë jemi mësuar dhe është praktik shpresoj e se cilit që në këtë situatë të paktën të respektojmë ato të re regullat e arta, mbajtja e maskës, mbajtja e dezinfektantëve me vete, duke për dezinfektimin e duarve, përpse dhe jo të komplet të trupit, me njëherë sa vinë në shtëpi, dhe mbajtja e distancës. Të distanca jenë ndë diskutabile, nëse duhet 1.5 apo 2, por kjo është e mira që dhe me thënë ta mbajmë ato dhe normalisht të besimi për vetën tonë, së pari dhe për njërzit të cilat në rethojmë. E njëta, bëse që duhet të blenë edhe në shëndetin oral, në higjienën orale, ne tashmë jemi mësuar që larja e dhëmbëve unë edhe në praktik të përdiqme me pacientët, ju them, ok, nëse nuk mundemi tre herë, do shta nuk është shumë, por tek ne egzistojnë edhe mendimet të tila, atëherë të mundohemi që të paktën dy herë gjatë ditës të bëjmë larjen e hapsirës së vojës, dhe atë në mëngjes për para se të dalim nga shtëpia për para se të shkëm në punë, dhe në mbrëmje për para se të flenë. Dhe me thëmë, këto janë dy larjet e para dhe larjet të themi të domosdoshme të cilat duhet të ndodhin gjatë ditës. Që faktikisht është edhe higjiena orale. Por, tani në këtë situatë, a duhet të shtohet apo të rritet frekuenca e larjes së dhëmbëve? Kjo ndoshta nuk duhet të presim që të vijë pandemia për të shtuar kujdesin për higjienën orale. Nëse ne e shohim të nevojshme, atëherë nuk ka asgjë kundër dhe nuk ka asgjë të keqe që të bëhet më shpesh dhe të kemi më shpesh kujdes për higjienën orale.
të paktën atëherë ta rrisim dozën, ta rrisim sasinë dhe frekuencën e larjes së dhëmbëve me 3 herë në ditë, atë gjatë mesditës ose pasi kemi konsumuar datën kryesor të hajes. Por kemi edhe mënyra tjera për kujdesjen dhe mbajtjen e higjienës orale, duke përdorur tërecira të ndryshme, të cilat normalisht e përmirësojnë aciditetin në hapësirën e gojës, përdorimin e perave detarë, unë e kam thënë bashkimisht, dhe më thënë, nuk mjafton vetëm larja me anë të brushës dhe pastës, pasi ushqimi i cili mund të lëvizë nga një anë e dhëmbit tek ana tjetër, mëse miri largohet në anë të perit të dhëmbit i cili arin dhe depërton në mes të dy strukturave dhëmbore, fqinje ose dy sipërfaqeve të caktuara. Këto janë, do me thënë, në masat të themi para prake për një kujdes dhe higjienë orale sa më të mirë me qëllim që të evitojmë këto vizitat e stomatologu nëse e themi aq frikë këtë. Po, do me thënë, doktor, në qoftë se, deri për para gjengjës e jashtë zakonshme, qytetari apo njeriu i ka larë dhëmbët dyherë, a do të thotë që tani, si pasojë pandemisë, ky numër i larjes e dhëmbëve duhet të shtohet, apo jo? Të them të drejtën, të më thënë nuk e di nëse isha e qartë, do thashë, nuk duhet të na ndryshon pandemia të paktën kujdesin për higjienën orale. Unë jam shumë pro asaj që larja e dhëmbëve të bëhet 2 ose 3 herë gjatë ditës, edhe në këtë rastet e gjatë pandemisë, do me thënë nuk duhet ta exagjeroj, por të bëhet, kjo është shumë e rëndësishme. Do me thënë, mos, sepse higjiena orale është në të dy gjendjet, edhe atë të zakonshme, si që kemi qenë më herët, edhe në këtë të jashtë zakonshme që jemi tani, duhet të jetë vërtet në një nivel shumë të lartë. Nëse deri tani nuk e kemi pasur, të ndryshojmë diçka për mirë për veten tonë dhe ta maksimalizojmë kujdesin për higjienën orale. Dhe të na punë shprehi që edhe një dit pasi kjo e gjithë këtë të përfundoj, ne të kemi të paktën të kemi fituar diçka nga kjo situatë dhe kjo është një higjienë më të madhe orale për veten tonë, por edhe një higjienë të përgjithshme normalisht. Po, doktor, dua të ndërlidhem tani me një çështje krejtësisht tjetër. Janë dhënë disa studime, vetëm se nuk e di nëse qoftë se këto studime janë zyrtare në lidhje me atë që për të pasur një sigurisht një higjienë më të mirë, por edhe në qoftë se gjatë kohës kur virusi për shembull është i lokalizuar në fyt, duhet që uji i nxehtë dhe kryp të përdoret për shpërlarjen e fytit, sepse në këtë formë mund të arrihet edhe të shkatrohet realisht virusi, por kjo sigurisht që ndërlidhet edhe me shëndetin oral. Sa është një hipotezë e tillë saktë dhe sa do t'ju ndihmonte, do t'i ndihmonte realisht gojës dhe hapësirës gojës në qoftë se kemi për shembull problematika të këtij drejtimi, sa do të ndihmonte kjo mënyrë përmes ujit të nxehtë dhe krypës? Kjo atëherë është të themi tek lloji i mjekësisë alternative, tek shëndetësisë alternative, pasi normalisht njerëzit në rast se nuk shohin një zgjidhje tjetër apo në rast të nevoje të madhe kur janë vërtet të shqetësuar për atë se çfarë të ndjejnë ato X dhimbje apo në këtë rast në që e thate dhe ju në regionin e fytit, normalisht nuk është shoh të gabueshme, por përderisa akoma nuk është studimet, akoma nuk janë definuar dhe nuk ka ardhë një raport përfundimtar në lidhje me atë, do shta, do me thënë edhe kjo, si që ta shpak më herët, nuk duhet të exagerojnë në dozat të sara. Deri në momentin, kur përdoret të themi për një dhimbje thjesht kaluese, apo që mund të në ndihmonë sa për të kaluar atë zorin e madh që e themi, atëherë, okej. Tek njerëzit, do me thënë, kam dëgjuar edhe kam hasur që atë këtë mënyrë të pregaditjes me ujtën zetë e kryp, e përdorin edhe si një loj dezinfektue si apo për të larguar, për të vrarë në thonjza atë mikrobin që mund të ndodhet në atë region, atë e në rast se nuk ka kundër indikacione, në rast se shojmë se nuk kemi një dëm në organizëm duke konsumuar këtë loj produkti, atë e mund të bëhet, por normalisht në racionet të saktuara, duke mos e shtuar dozën dhe duke mos pasur pasoja të shëndeti përgjithshëm. Po, doktor, me që përmendët çështjen e racioneve, sigurisht që më inspiruat për t'ju pyetur pak më shumë edhe për çështjen e ushqyeshmërisë. Cilat janë konkretisht ato ushqime më të shëndetshme që do të na mundsonin një shëndet oral më të mirë? Do shta e vetë një gjë pozitive në këtë pandemi është kujdesi shtuar për veten, do të thënë atë që thashë edhe tek higjiena orale,
mund ta them edhe tek ushqimin. Ndoshta do arrim që të fitojmë disa shprehi të cilat ndoshta për shkak të rutinës, për shkak të përditshmërisë dhe dinamike kishim harruar të realizojmë. Për shembull, unë e di që gjatë izolimit me të dëgjuar, kemi pasur një rritje të numrit të ushqimeve të cilat janë konsumuar, normalisht duke qëndruar në shtëpi edhe koha nuk ka ditur si të kaloj, por tani është momenti që të ndryshojmë. Në rast se deri sot ndoshta është bërë edhe shumë banale të potencohet vazhdimisht që është e rëndësishme të hajmë ushqime të shëndosha, jo të shpejta, ushqime të shëndosha, tek të cilat hinë pemët dhe perimet, atëherë është momenti i duhur që ne të fillojmë të zbatojmë ato. Si çfarë, deri tani nëse e kemi neglizhuar për X arsye, na falet. Tani është momenti që të kontribuojmë për veten tonë, për shëndetin tonë, për higjienën tonë dhe të përdorim ushqime të cilat janë shumë thjesht të kapshme ndoshta në treg. Më herë ndoshta i kemi harruar të konsumojmë për shkak të jetës të shpejtë që kemi bërë. Tani është momenti që të konsumojmë pemë dhe perimet në një sasi pak më të shtuar sepse ato vërtet janë shëndeti vërtet cilat ka nevojë organizmi tonë. Konsumimet të produkteve të qumshit, pa diskutim, sa më shumë, do më thëmë, në ti minimalizojmë ushqimet e shpejta, të cilat mund të jenë gjatë kohë të qëndruara, mund të jenë të, do më thëmë, të përzira me një produkt tjetër që ndoshta nuk i bën mirë organizmit, sepse tani përveç virusit, COVID-i që kemi, mund të kemë dhe mund të qarkullojnë edhe viruset të tjera, të cilat mund të ndikojnë në organizmit. Dhe normalisht aty do tjetë një vështirësi shumë e madhe, jo vetëm për stomatologun, por këtu flasë edhe për mjekët e përgjithshëm, të cilët do të kenë vështirësi në diferencimin asaj se pacienti mund të jetë bartës i virusit COVID, apo dhe një virus tjetër sezonal. Në fakt, doktor, me që jemi duke folur për çështjen e shëndetit oral, do më intereson të fakti për të përmendur disa, sigurisht që janë shumë, por disa nga patologjit e gojës, realisht patologjit e dhëmbëve, dhe një kohësisht pak të flasim edhe në lidhje me trajtimin e po këtyre patologjive. Pa diskutim. Atëherë, goja, si që tash më herët, stomatologu supozohet të jetë dentist, apo vetëm mjeku i dhëmbëve, por realisht në hapësirën e nevojës e thash që kemi dhëmbë dhe kemi strukturat të tjera të cilat e populojnë në hapësirën e nevojës. Kemi sëmundje të cilat atakojnë vetëm dhëmbin si strukturë më të fort në atë hapësirë, por kemi edhe sëmundje të cilat janë dhëmbë. Nëse flasim për dhëmbin, atëherë kemi normalisht të mundja kryesore është kariesi apo prisha e dhëmbëve, të cilët jo rastësisht din të jenë të ndryshëm në pozitat të caktuar apo në sipërfaqje të caktuar atë dhëmbi, dhe ndonjëherë edhe një mjek në panje të panjë ka rinë të dalon. Kërë na vinë ndime dhe instrumente të cilat në ndihmojnë në detektimin e kariesit në zonat të caktuar atë dhëmbit. Dhe me thënë, kariesi është prisha e dhëmbit e strukturës së fort. Dërsa, kemi së mundet të tjera të cilat mund të vinë në hapsirën e gojës, të cilat mund të atakojnë gingivën, ose të ndryshe mishrat e dhëmbëve, ose pjesë të ndryshme të caktuara në regionin e gojës. Gingivitet një ndryshe si infekcione apo ndezje të cilat janë në bështetësin e dhëmbit, në pjesën e butë të bështetësit të dhëmbit, në mishin e dhëmbit, të cilat janë zakonisht për shkak të higjienës dobët në hapsirën e gojës, dhe këtu na vinë në ndimat të që thashmë e erët, të më të një higjienë më e mirë, larja dhëmbëve, dhe atë duke qenë e pa isur dhe kompletuar me komplet setin stomatologik, duke përkëshin një prush të mirë cilësore, pastaj duhur dhe elemente tjera përbërse. Dërsa, tek, du me thënë, përveç kariesi dhe gingiviteve, mund të kemi edhe sëmundjet të tjera, në këtë rast me që jemi të dhëmbi, dhëmbi mbështete në strukturat të caktuara, dhe përshkak të kësa higjene e cila precipiton dhe agravon gjendjen e dhëmbit, mund të bje deri të dëmtimi i mbështetësit të dhëmbit, në këtë rast parodontit, dhe mund të shfaqen edhe patologi si parodontopatia, të cilat të zakonisht shfaqen të përmoshat pak më të më dha, por normalisht mund të jena edhe më të hershme duke qenë si një sëmundje e fshehur në organizmin e njeriut.
si vire të trajtimi tyre. Gjithmonë, do me thonë, kemi trajtim dhe parandalim. Unë edhe me që jam i angazhuar në stomatologjin fëmirore dhe preventivën, jam iftari asaj që gjithmonë preventiva është shumë më e logjikshme dhe shumë akseptuar përshme për ne për ta zbatuar. Pse? Sepse normalisht dëmi në preventiv, dëmi potencial do tjetë më i vogël, por edhe femin një të më thënë të ndihmon ekonomikisht pasi preventiva kushton shumë më pak se konservativa apo terapia. Në rast se e kemi kaluar periudhën e preventivës dhe tashmë dëmi është i realizuar, nuk kemi çfarë të parandalojmë, do vije tek terapia. Në bazë të sëmundjeve të caktuara, normal do t'jepen edhe terapi të caktuara, tek karies i dhëmbit, tek prisha e dhëmbit, e njohur ndryshe në popullat, e dim se normalisht zgjedhja momentale e cila ofrohet është mbushja e dhëmbëve. Normalisht këto procedura tashmë të gjithë e dim, në rast se dhimbja është më e madhe se sa pacientit do më thënë nuk mund ta duroj, atëri injektohet një injekcion i cili ka rol qetësues dhe të humbjes së ndjesisë së dhimbjes në atë vend në këtë fi cili punohet, normalisht me anë të instrumenteve dhe mjeteve të tjera të cilat në stomatologit i kemi bëhet gëvendja e dhëmbit dhe largimi i masës karioze, masës së prishur në atë rajon të dhëmbit dhe pastaj injektohen edhe preparatet të tjera dhe në fund kemi edhe vendosjen e plombës në popull të njohur apo mbushjes së dhëmbit. Kjo është një lloj terapie. Pastaj në rast se dhëmbi ka një dëmtim më të madh, ndoshta do duhet të vijë deri tek keqja e nervit, i cili tashmë është i dëmtuar dhe mbushja e kanaleve të dhëmbit, ose në rast më të rëndë, më thëmë, kur kemi atakim dhe dëmtim të strukturave të tjera të dhëmbit, e theksoj përsëri të gjingivitet apo të kapsirat pështetëse dhe komplet ato të cilat e përfshin dhëmbin dhe hapsirën e gojës, normalisht kemi higjienën maksimale dhe dhënjen e terapisë konservative, dhënjes medikamenteve të ndryshme të cilat do e lehtësojnë gjendjen e hapsirës së gojës. Po, doktor, me që përmendet shumë metoda dhe mënyra për trajtimin dhe sigurisht për preventivën e sëmundjeve të dhëmbëve, sigurisht që të gjitha këto mënyra i bëni dhe ju në ordinancën tuaj, sepse për momentin ju ndodheni në ordinancën tuaj. Po, është e vërtet, ashtu si që thashtë, në fakt unë jam, nuk jam stomatologi fëmijëve, nuk jam pedodont, por jam i angazhuar për momentin në stomatologjin fëmijërore, dhe puna ime kryesisht është me fëmijë, deri në mosha 14 vjeçare. Të më thënë, qëllimi ynë është jemi të fokusuar tek preventiva, kjo është një program i cili vjen nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, në të cilën janë inkorporuar edhe Ministria e Arsimit, Ministria e Politikave dhe Çështjeve Sociale, të cilat kanë organizuar një rrjet të mirë fillt dhe një vendisim të popullatës duke filluar nga më të vegjli. Do me thënë ajo që ka qenë deri tani, ok, krejt në regull, tani të punem me moshat e reja, me qëllim që të mos vije deri të dëmet më të teksuara në të ardhme. Qfar punojmë ne në ordinacë, jemi të fokusuar të parandalimi, të këtë gjithë fëmijët të cilët normalisht dështa akoma nuk e din se qfar është stomatologu, si funksionon një ordinacë stomatologike, si duhet të mbajt higjiena orale, qfar është terapia stomatologike, të gjitha ato fëmi, vinë të koordinansa jonë, normalisht njihe me të gjitha këto, ne u ofrën një loj terapie të themi, nuk është terapie, është preventiv, gjithmonë e theksoj, të këdhëmbët e tyre të shëndosh, qok të këdhëmbët e qumshtit, apo të këdhëmbët e përhershëm, dhe quhet vullosje fisurave, kjo vullosje fisurave, stomatologët e din, do me thëmë është një loj preparati i cili vendoset në një dhëmb të shëndosh, në hapsiren për typës e të dhëmbit, duke mbrojtur kështu dhëmbin nga një rrezik potencial i mundshëm, duke minimizuar mundësinë që aty të kolonizohen dhe të mbështeten, të ngjiten në sasi e caktuar mikrobeve të cilat mund të ngjelin në dhëmb gjatë periudës së përtitjes së ushqimit, apo në momentin kur do të disim diçka, pasi thash, goja është porta hyrëse në organizëm.
Po. Dhe doktor, për në fund, cilat ishte ajo këshilla juaj për të pasur dhëmb të shëndetshëm, për të pasur më tepër kujdes për shëndetin ton oral dhe rëndësia dhe roli konkretisht i stomatologëve dhe bashkëpunimi që çdo pacient duhet ta ketë me stomatologun e tij? Normal, është, do më thënë, se cili ka, të themi, një lloj aspirate. Ajo që gjithmonë u a them pacientve është që duhet të luajnë fair play me njëri tjetrin. E para punës, unë do e llogariz veten si pacient në këtë rast. Normalisht, unë dua që të kemi higjienë maksimale, por në higjiena nuk mund të vije vetë. Higjiena, do më thënë, higjiena orale në këtë rast duhet të përvecohet, të jetë e realizuar me anë të hapave të cilat i teksova edhe më herët. Dhe thënë, ne nuk nga kushton asgjë, që të paktën 3 minuta në ditë të kushtojmë për veten tonë, për higjienën e gojës, pasi normalisht ajo të jetë një qasje tjetër edhe në kontakt me njerëzit. Në rast se do flasë në rolin e stomatologut, pa tjetër që dua të jem i drejt normalisht edhe me pacientët të cilët vinë në ordinanca tona dhe kërkojnë shërbime në momentit ku tashmë dëmi është kryer, por është e preferueshme ajo që gjithmonë e theksojmë vizitat të jenë edhe në raste kur nuk kemi dimbje apo nuk kemi ankesa. Për te të saj, higjiena, faktikisht një higjien orale e mirë, do të thotë një higjien dhe një shëndet i mirë i organizmit, pasi dëmet të cilat janë në hapsirën e gojës, një dëmë i prishur apo një infekcion në hapsirën e gojës, fare leht mund të kaloj edhe në pjesë të tjera të organizmit të njeriut, në regionet të tjera, duke shkaktuar kështu edhe sëmundjet të tjera. Dhe për në fund, do me thënë, në bitë gjitha duat të uroj shëndet për të gjithë njerëzit, pa marë parasysh se, do me thënë, nga jam, në federasun jam nga Dibra dhe jap një përshirë për një televizion në Petove, mund të në ndjehin komplet në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që duhet të jemi, do më thënë, maksimalisht të vetëdijsuar për atë se në qëfar situatë jemi, në qëfar moment kemi arritur. Duhet të kujdesimi për veten tonë, për familjarët tanë, për kolegët, për shokët, për qitë njerëzit të cilët takojmë, dhe normalisht ajo mund të realizohet duke filluar dhe ndryshuar veten tonë, veset dhe duke respektuar në maksimum të gjithë rekomandimet të cilat na janë dhënë e organizatës botërore të shëndetësisë, por edhe institucioneve përkatëse në vend. Sigurisht. Doktor Alberti, ne ju falenderojmë shumë për kontributin tuaj për të informuar qytetarët në lidhje me çështjet e ndryshme shëndetësore që kanë të bëjnë me ndërlidhjen e COVID-19 dhe shëndetit oral. Faleminderit shumë për gjitha këto këshilla dhe gjitha këto porosi. Ju keni dhënë kontribut në emisionet tona me tema të ndryshme edhe përpara kohës gjendjes së jashtëzakonshme dhe uroj shumë që pasi të kalohet të gjithë kjo sërish të jeni në studiot tona me tema të tjera që kanë interes për qytetarët. Shumë shëndet dhe shumë suksese dhe njëherë faleminderit shumë për kontributin. Faleminderit, gjithashtu do jetë kënaqësi të takojmë i shpresoj shumë shpejt. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të ndërruar shikues, pra kështu kishim mundësi që të flasim në këtë emision në lidhje me temën e cila ndërlidhet me COVID-19 dhe me shëndetin oral. E kur jemi këtu te shëndeti oral, do të ndjekim në vim një kronik të përgatitur me material i cili flet pak më tepër në lidhje me kujdesin për dhëmbët apo për kujdesin e shëndetit oral. Rikthehemi pastaj në studio për përmbylljen e emisionit. Këshilla rreth mbrojtjes dhe kujdesit të dhëmbëve. Dhëmbët të shëndetshëm që nga fillimi. Përveç një të ushqyeri miqësor ndaj dhëmbëve, me përmbajtje të ulët të sheqerit dhe acideve, kujdesi i duhur për dhëmbët është shtylla e dytë e rëndësishme për shëndetin e dhëmbëve. Dhëmbët e parë mundësisht duhet të mbeten të shëndoshë dhe të bukur për një kohë sa më të gjatë, sepse dhëmbët e shëndetshëm të qumshtit janë shumë të rëndësishëm për shëndetin e dhëmbëve të përhershëm pasues, prandaj duhet filluar sa më parë me mbrojtjen e dhëmbëve. Në Vim kemi përpuluar disa këshilla të rëndësishme për ju, por ju duhet të këshilloheni më mirë me dentistin tuaj. Këshilla e parë, pastroni dhëmbët. Sapo të vërehen dhëmbët e parë, duhet filluar me pastrimin e tyre. Për fillim është plotësisht e mjaftueshme një shtupë pambuku e lagësh me të cilën ju thjesht do i fshini dhëmbët.
Kur të dalin disa dhëmb, mundeni me një brushe dhëmbësh për foshnjë të pastroni 1-2 herë në ditë. Pastaj dhëmbëve nuk është e nevojshme për dhëmbët e parë. Është më e sigurt nëse hjekni dorë nga ajo, pasi që fëmia juaj nuk është ende në gjendje që të nxjerrë pastën e dhëmbëve jashtë nga goja. Bisedoni me pediatrin e fëmijës suaj në lidhje me përdorimin e pastës së dhëmbëve. Ai apo ajo mund t'ju informoj për momentin e fillimit të përdorimit dhe t'ju ndihmoj rreth përzgjedhjes së pastës së dhëmbëve. Rreth administrimit të fluorit për ndërtimin e dhëmbëve të fortë, duhet gjithashtu këshillohuni me pediatrin. Ai apo ajo i di më mirë nevojat e fëmijës suaj. Mbroni dhëmbët. Ju gjithashtu si prind rastësisht mund të bartni tek fëmia juaj kariesin. Epirja një luge ose biberoni nga ana juaj lehtë mund të transferoj bakteriet nga goja juaj tek fëmia juaj, prandaj ju duhet të përdorni gjithnjë një lugë dhe biberon tjetër për fëmijën tuaj. Shmangni thithjen e vazhdueshme të fëmijës nga shishja. Çdo pije përveç thithjes së shpeshtë ose të vazhdueshme nga shishja mund të shkaktoj prishjen e dhëmbëve kariesin, bile edhe ujë. Prandaj lejoni që fëmia juaj të pijë pa ndërprerje derisa ta shuaj etjen. Mos e lëni shishen tek fëmia për thithje të vazhdueshme si një biberon apo për ta shtjerë në gjumë. Gjithmonë mbani vetë shishen dhe mos ja lëni atë fëmijës. Foshnjët që nga 8 muaj mësojeni për të pirë nga gota. Mos lejoni fëmia juaj që vazhdimisht të çapitet. Luteni fëmijën tuaj që të mos hajë apo pijë diçka pa ndërprerje, sidomos gjatë natës. Dhëmbët e vegjël do duhet të pushojnë. Përshtyma ndërmjet vakteve të ngrënjes e riparon smaltin e dhëmbëve. Ky proces quhet remineralizim. Materiet minerale të harxhuara kompenzohen përsëri. Me ushqim, megjithatë, përshtyma do të largohet dhe do të mund të riparoj dhëmbët. Prandaj zakonisht të ushqyerit me grisina dhe pije. Duhet kufizuar vetëm gjatë ngrënjes në vakte të rregullta dhe të shmangen çapiqet në mes të vakteve të ngrënjes dhe gjatë natës. Kujdesi për shëndetin oral. Mendojmë që viteve të fundit po bëhemi gjithnjë më të kujdesshëm për shëndetin oral, po kuptohet tashmë se shëndeti për gojën duhet të konsiderohet si pjesë e rëndësishme e shëndetit të përgjithshëm. Në fund të fundit, nëpërmjet ushqyerjes, plotësojmë nevojat jetike dhe mbajmë në formë organizmin, prandaj në aparat noful dhëmb i shëndetshëm është shumë i rëndësishëm në përpunimin e këtij ushqimi. Nga ana tjetër, një gustieshje e bukur dhe rezonritëse të bën më tërheqëse për të tjerët dhe një bonus për shanset që të ofrohen. Informacionin njerëzit e marrin kryesisht nga mediat, ku modelet për të ndjekur kanë gjithmonë dhëmb të bukur dhe të shëndetshëm. Revistat shkencore, broshurat e përgatitura nga specialistët të stomatologjisë apo shoqatat janë një mënyrë mirë për edukimin e popullatës. Cilat janë problemet më të zakonshme të dhëmbëve? Problemet më të zakonshme të dhëmbëve lidhen me kariesin dentar, pra prishjen e kurorës së dhëmbit. Nëse ky proces nuk kurohet, prishja do të vazhdojë dhe do të prekë të gjitha strukturat më në thellësi, duke shkaktuar procese inflamatore, jo të thjeshta për të kuruar, dhe që komprometojnë komoditetin e pacientit sepse shoqërohen me dhimbje, heqje vështirësi të ushqyerjes e të tjerë. Një problem tjetër lidhet me heqjen e dhëmbëve. Edhe një dhëmbi vetëm ka shumë rëndësi në përpunimin e ushqimit, në zhvillimin normal të procesit alveolar, në vazhdimsinë e harkut të dhëmbëve në noful. Heqja e dhëmbëve dhe mos zëvendësimi i tyre sjell probleme në rënditjen e dhëmbëve dhe vështirësi në zëvendësimin më vonë të tyre. Problemet ortodontike janë mjaft frekuente. Këto lidhen me rënditjen jo korrekte të dhëmbëve apo raportet jo normale të nofullave. Fatkeqësisht, këto janë probleme të cilët i hasim edhe në pacient me dhëmb të shëndetshëm. Korrigjimi në kohë i problemeve ortodontike ofron një estetik të shkëlqyeshme, të pëlqyeshme, rikthimi funksioneve normale si ushqyerje, të folurit, gëlltitje e të tjerë, si dhe një vetëvlerësim më pozitiv. Të nderuar shikues, ishte edhe kjo kronika e përgatitur në lidhje me temën e cila kishte të bëjë me shëndetin apo kujdesin e shëndetit oral. Në këtë emision kemi folur mbi temën që ka të bëjë me aktualitetin, pra COVID-19 dhe shëndeti ynë oral. Sigurisht që krahas edhe shumë sistemeve tjera në organizmin tonë, padyshim që edhe dhëmbëve dhe sistemit dentar duhet të kushtohet një rëndësi e veçantë. Ne këtu do të ndajemi për të takuar sërish javën e ardhshme, deri atëherë shëndeti na përcjell bashkërisht. Mirupafshim.